Nuk ka prodhim. Për mua, nuk ka. Ja, shikova kushërinjtë e mi unë, 5-6 dylymë ata, mos më shumë që e kem pat, mund të kenë 4-5 kuintal. I kanë apo s'i kanë. Edhe shumë e shumë të tjerë që kam parë që kanë çuar në oborr ata në çimento, kush 4, kush 5, kush nuk e di që të ketë marrë ndonjëri prodhim të mirë. Nuk ka prodhim se plerat janë të shtrenjta, të gjitha. Edhe ai që ta ngasi, po ta ngasi në aq, se edhe ai e, e blen naftën aq. Dhe ai s'ka ça bën. Edhe ne s'kemi ça bëjmë, aq kemi të ardhurat, çfarë të ardhurash kemi neve. Nuk ka grurë sivjet. Unë jam 80 vjeç. Nuk ka grurë. Edhe në Pojën që kam pyetur dije unë kështu, nuk nuk ka. Nuk ka prodhim sivjet. Nuk ka prodhim. Nga mua, të tjerët mund të thonë që ka, po nuk ka. Nuk është i kënaqshëm, se edhe thatësira ka bërë atë të sajin, edhe nuk po marrim atë që, që pritesh. Shumë pak, një pjesë bile e kanë marrë shumë pak, me 2-3 kuintal për dylym, del me humje nga gruri. Po, Ju vetë sa sipërfaqe keni Unë tre dylym grurë kam mbjell, aq mbjell unë sa për nevojat e mia, ça të ngelet, shes sa për të mbuluar shpenzimet që kam bërë në tokën, në grurë dhe misër, aq mbjell unë tre dylym grurë, tre dylym misër. Tokën tjetër e kam dhënë me qera, se do edhe fuqi, neve unë me gruan jam, të dy pensionista, nuk kemi fuqi me të të merremi, do edhe lek, do edhe shpenzime. Sa është çmimi i grurit sivjet? Po sivjet me te 30 apo thonë, që unë nuk kam shitur vetë, se tash po e korr, po te 30 më kanë thënë. Na japi për farë të mirë, s'del ashtu si thuhet. Helmet, na e për helmet të mira. Ka marrë 100 gram 5.000 lekë që nuk do lejnë asgjë mbrapa. E pat vetë si ishte ajo me kokmadhes, me për faqe të zezë, turpi botës. Kush t'i kontrolloj? Kush t'i kontrolloj këta? Kush e bie? Tashti unë unë do flas, do ta shkre, edhe ti do thush se them unë. Sepse biznesmen janë deputetët. Deputetët s'ka zot t'i kontrolloj. Dhe në fund e ham ne fshatarët. Vi këtu, ka ardhë nga një toj si vajti e punë e helmit dhe si vajti punë e plehut dhe bëri efekta, s'bëri efekta, që keni mbjella. Agronom ka, kryetar komune ka, kryetar bashkie ka, administrator ka, s'pyet njeri fare. Neve punojmë si në kohën e privatizmit para, para së kohës Zogut. E që të them, ka, ka probleme nga më të ndryshme. Do të kthehemi te shitja, Maruam, te shitja, te shitja, vije sot, ai MBMS, që na shet plehun, që na shet farën, që na shet të tëra, bie sot plehun atë grurin në magazinë me 28. Po sa e kam mbledhur, e kam mbledhur 25, do me thënë, thotë, o budallej, 25, se më tepër nuk e shisi dot ju, ka i ta shisi. Do me thënë, Nga do që vete, plehun e shet si do ai, grurin e ve prapë çmimin ai, e të tëra ai.